Qytetarë të Republikës së Kosovës, bashkëvendas të komunës së Skënderajt. Sot me këtë shprehje drejtpërdrejt do ta sulmoj AKI-në, e cila për çdo njeri nga ne e din se kush jem, çka bojmë dhe çka veprojmë. Mu nuk kini nevojë më mru 24 orë. Mu nuk kini më nevojë më mbrojt nga askush. Dua që prap të kthehem ato ku lind krimi dhe ku përfundon krimi. E pashë sot Sami Lushtakin duke vizituar varrezën e gjetur në Zubin Potok. A e dini qytetarët e Republikës së Kosovës dhe ju drenicakët e mi? Njeriu i cili ka kry krime në Suhagërl, të cilin e ka arrestu policia e Kosovës para 2-3 mujve, apo ma shumë pak, është mik i shpis i Sami Lushtakit, shkov nga Syrigona, i cili ka kry dhunë, terror, krim e masakër ndaj shqiptarëve Drenicës e ma gjerë. AKI-ja nuk duhet flen. Ne kemi liftu si qytetar që ta kemi institucionin në mbron. Po jo institucioni t'i raportoj njerëzve që kanë kry krime. Sot kishte shku në veri dhe kinë si ju dhemshin ato viktima atje në Zubin Potok. Ne kem shumë viktima, por ti ke pos miqasi me serbin nga Syrigona, i cili ka vro, ka masakru shqiptar dhe e ka arrestu policia para 2-3 mujve apo 5-6 mujve maksimum. Kështu që AKI-ja duhet vepron. Familje tradhtar. Vrasësi dhe krimineli nga Plluzhina, i cili ka vro, ka masakru dhe na ka liftu me autoblind 98-ën, 99-ën, jeton i lirë. Vrasësi ka vepru në Prekaz kë, apo më falni në Drenas. Vrasësi, dhunusi dhe krimineli nga Prekazi, familjarisht i njohur familje udbashës, vjen edhe shëtitet lirshëm nëpër Skënderaj, herë me kaçket, herë pa kaçket. Jeton perëndim, por pushimet vjen i kryn këtu. AKI-ja ka obligim dhe policia, gjykata, prokuroria kanë obligim të na mbrojnë neve, t'i mbrojnë qytetarët, t'i mbrojnë çlirimtarët e vërtet nga bonda kriminele. Nuk ishte e ndershme aja që Sami Lushtakit shkon t'i viziton varrezat në Zubin Potok, nuk do të ishte leju ky person që të afrohet nga të varrezat derisa ka miqësi, kumari e bashkëpunim me terroristin Milan Radojčić, ku shefi i prokurorimit Sami Lushtakit, Haxhi Beta, ka qenë shefi i prokurorimit edhe i terroristit Milan Radojčić Leposavić, edhe i Sami Lushtakit Skënderaj. Nuk është e ndershme që këtij njeri të jepet kredibilitet, as njerëzor, as institucional, që ky ta terrorizon gjithë Drenicën e AKI-ja, prokuroria, gjykata, policia t'ja marrin potin. Nuk dua që qytetarët e Skënderajt ta marrin këtë njeri si të fort. As të një diktator, as të një dhunus, nuk është i fort. Njeriu i fort është ai i cili e çon vendin përpara, investon për vendin e vet. Por jo njeriu i cili bashkëpunon me serb, me terrorist dhe shkon e kon te varrezat e UÇK-së. Gjomna ju qytetarët e Skënderajt veç një familje të ndershme që e ka neru Sami Lushtaki. Të gjithë çlirimtarët e vërtetë, ushtarët e UÇK-së janë të injoruar nga ky. Se ky as nuk do njerëz të meçëm afër, as nuk do njerëz të fort afër. I ka këta, të cilët i ka qitë përpara edhe po investon, po ndërton me para të taksapaguesve. Pra, nga këtu i tham AKI-së, shërbimit informativ të Kosovës. Nëse ju nuk e dini, unë ju kallzoj ku janë kriminelët. Ku janë ata që na liftun me autoblinda, po nuk guxoni mi arrestu. Këto nga Prekazi, s'guxoni mi arrestu se e ka qit familjarin e tina, Sami Lushtoki përpara edhe ndërton. Ja ka dhonë stadionin e futbollit një hektar e 90 ari. E ndërton bashkë me to. Për këta unë jam i rrezikshëm se ju kum hi kështu sikur ujtë kur ju hi për huni. Mos menoni ju se. Unë e baj këto për veti, duke i po rinin tonë, tu na emigru, duke i po rinin tonë, tu na ikë, jam i detyrushëm që t'i gjej nga gjumi, edhe institucionet, edhe qytetarët, që shpejt ta kem një protestë masive në Skënderaj edhe ta hekum këtë njeri. Këtë njeri të keq, i cili notën, ditën na çon e notën na, na vret. Ku janë këto institucione si s'e arrestojnë këtë njeri, ka ardhë ka terrorizu hoxhën e Plluzhinës atje? Ku janë këto institucione cilat e kanë po publikisht, se ky ka tentu edhe mu të më shantazhon, të më kërcënon, të më blen, po toni ka hasë ngusht, se i kanë mungu vej 3 sekonda, po ka ikë, më falni shprehje si qenë. Ku janë këto institucione ky ka rreh njerëz nga Rezalla, ka rreh njerëz nga gjitha fshatrat. Edhe veç e gjun gurën edhe mshef dorën. Kur o kallabllak. Ky njeri është njeri i rrezikshëm. Çdo kush që e shihni, duhet me ikë pi tina. Gjithë ata komandant që i shkojnë mroma, mropa, janë mercenarë. Janë ata të cilët i ka stërpi ky. Prandaj, AKI-ja ka obligim që sa ma shpejt ta arresto këtë njeri sa s'ka bu naj krim madh. Ky njeri, momentin si ta sheh se po hup, ky do të na vret. Ky nuk na le neve kundërshtorë kështu. Ky njeri, momentin si e sheh se po i shkon Sokol Halilit te arkivi atje, cilin e ka kriminalizu, ky do ta vret Sokol Halilin. Por nuk do ta thynë Sokol Halilin, as nuk do ta trem Sokol Halilin. Une jam i qytetarëve dhe nuk ka forcë, a frikë si më thenë. Kështu që komuna e Skënderajt është një komunë kriminele e cila ka privatizu, ka vjedh, edhe u hi i ka kall dokumentat në komunë. Ky vetë i ka kall dokumentat. Gjithë ata drejtërë, U mund t'ja ndjehin një ka një, të cilët janë dënu për krimet në Skënderaj, asnjë nuk ka vujt dënim. E kem kryeterroristin i cili bashkëpunon edhe ndërton edhe në Prishtinë me, me Milan Radojçiqin, sot, e kem kryeterroristin i cili ka mbajt kontabilitetin edhe Sami Lushtakit edhe Milan Radojçiqit. O ardhë ka nxo zemrën e Skënderajt. O ardhë Edhe ka marrë stacionin e autobus, e ka çu stacionin e autobusa në pronë vet, edhe i plaçkit drenicakt me ka 3 euro e gjysë sa herë të hinë. Herë 5, 15, herë 50 autobusa, llogarite çfarë matematike kanë bo këta për interesat e vet personal. AKI ka obligim mos të m'run mu, s'kini nevojë ju më m'ru mu 24 orë. Se unë jam i vetëdijshëm Jam plotësisht i vetëdijshëm dhe i gatshëm ta mbroj veten. Por ju do t'i arrestoni këta kriminel, këta terrorist, cilët janë dënun mbi 4 vite burg, nuk shkojnë mi vujt dënimin, por vozitin kerre zyrtare. Ku guxo krimineli, i dënuari, vrasësi, Ku guxon mi kap ballonin e kerrit zyrtar? Ku guxon? Cili ligj në botë ja lejon? Përveç komunë Skënderajt, kjo gjë nuk ndodh askund. Prandaj, sulmi im ndaj tyre nuk do të ndalet, derisa qytetarët të çohen n'kamë. Edhe t'i hjekum nga këto. Disa vrasës serik janë truproja të Sami Lushtakit. Edhe paguhen nga komuna. Pse AKI nuk i largon nga komuna këta njerëz të pistë? Pse AKI nuk i arreston njerëz që kanë kanë vra shqiptar, kanë dhunu shqiptar? Drenicak. Ku janë institucionet? Për kanë punojnë këto institucione? Deri kur populli do të jetojë me frikë? Deri kur populli jonë i Drenicës do të vun nga bonda kriminele terroriste? I kini 100 aktet këtina barbare. Mrena, mrena dy vite, tri herë i ka tjetërsu 53 hektarë në Kopiliq atje. Mrena tri vite, tu ikë, Si, si ja publikojsha e ke pe ati e qitë kënë tjetëri. Kur ja publikojsha e qitë këta e tjetëri. Ku është AKI e cila i ka kompetenca me zbulu pse po na desin njerëzit? Pse ka vdek Esat Tahiri? Pse ka vdek Afrim Syla? Pse kanë vdek tjerë e tjerë e tjerë shumë? Mrena jave. Ku janë AKI, ku unë vetë i kam dëgju, këto viktima tu thonë, o kuku për mu bre. Unë i kam dëgju edhe shumë tjerë shokë mi i kam dëgju, qytetarët tonë tu thonë kuku për mu bre. E une i kërkoj institucionit ma kredibil, institucionit ma përgjegjës, AKI-së që të vepron dhe të arreston këtë njeri të rrezikshëm me këta kriminelë që i ka përreth, që qytetarët mos t'i kanë frikë mo. Çka doni ju ma shumë? Rrehen qytetarët midis qyteti, ta sulmon hoxhën atje, hoxhën e Plluzhinës, ta sulmon Dërgutin e Rezallës, ta sulmon Rukollin, ta sulmon aton, ta sulmon aton. Çka po doni ju ma shumë? Ta sulmon avokatin, më falni shprehje, pedofil. Sa edhe pse pedofil, na s'kina drejt mi vra. S'kina drejt mi rreh, janë institucionet cilat merren me to. Edhe avokati, avokati pedofil, quhet, ja len n'dorë hoxhës nga Drenasi, edhe dy komandantëve, me ja pleshnu, edhe i hjeket akuza Sami Lushtakit për terrorizëm, dënohet 2000 euro. Një plak i mriri, para dy dite, i kish thonë, Isni Gucatit, vrasa që po di unë që i ka thonë plaki ngrohtë, me të meta psiqike, dënohet 4 muj. Çfarë institucionesh janë këtu? Për çka kem liftu na? Për çka unë kum dhonë një familje komplet? Kum dhonë babën, kum dhonë pjesë trupit. Me na mbrojt, A me na i pru terroristë e kriminelët, me na sulmu kur dojnë. E jo, Sokol Halilin, edhe familjen e Sokol Halilit, nuk ka pos, as shkoj shkincë, po as kriminelë e terroristë nuk do të ketë që do ta mposht. Kjo është e dhimshme se institucionet kanë përgjegjësi. Edhe duhet veprojnë sa ma shpejt që është e mundur që këtë kriminel me këta njerëz përreth që vrasin, kërcënojnë, shantazhojnë, disa njerëz, vetë Sami Lushtaki, u shku ma ka kërcënu asamblistin e iniciativës qytetare për Skënderaj në Rezallë. Ku është AKI që infermieri Gabeli nga Rezalla, nuk u shku me ja shëru, babën ja kanë lo me dek, ka vdek njeri që nuk ja kanë rru kateterin. Ku janë këto institucione që nuk veprojnë? Spitalin e Skënderaj as shtollë e gjove nuk është. Njerëz, doktor të mirë, na kanë ikë nga Skënderaj, janë shku në Mitrovicë, në Prishtine. Ky e ka mush me veterinor, as veterinor, qene s'i kisha, s'i kisha lon ata. Duhet institucionet me na nimu, që me hjek këtë njeri të keq. Duhet AKI-ja të vepron, sepse nuk ka qytetar i Skënderajt, apo i Drenicës, apo i Kosovës, që mund ta ban një krim e nuk e din AKI-ja. AKI-ja është një, një institucion shumë kredibil, shumë i sakt. Prandaj, ju lutna, institucione më kredibile, AKI-së, të veproni, ta shlironi policinë, ta shlironi qytetarët, të shlironi shëndetësinë, të shlironi popullin e Drenicës, se jena në krizë. Nga këta njerëz, ku krejt 4-5, i njihni ju kush janë ata. Po ky është shefi i gjitha krime. Nuk bohet krim Drenicë, pa dhonë urdhën ky. Prandaj unë e kum thonë, nuk kam palë tretë. Veç dy palë jena, ky edhe unë. Ju lutna institucionet, ju lutna Ministrisë Mbrojtjes që ta sjell FSK-n Skënderaj, edhe në veri të Mitrovicës. Pa marrë parasysh a janë të kënaqur evropianët a jo, ne duhet ta kem FSK-n edhe në veri, edhe në Skënderaj. Që qytetarët të marrin frymë lirshëm. Mos rekomandohen se kush ku me shku, a kush ça me bon. Prandaj Na duhet bohum bashkë, që jo vetëm zëri im dëgjohet, po dëgjohet zëri i gjithë drenicakëve ku e kanë njëjtin mendim. Por e transferon, e largon nga puna, e kërcënon, hin e rreh, hin e plagos, nuk ka kush çka i ban. Edhe dalin shetiten haptas. Une i garantoj qytetarët e Skënderajt, i garantoj institucionet, nuk do t'jam asnjëherë sulmues. Kurrë! Edhe me shko s'kum qenë sulmues. Po në, në pozicionin tim, në vetëmbrojtjen time, do t'jam i gatshëm. Por, i garantoj qytetarët e Skënderajt. dhe gjithë Drenicës, se nuk do ta mposhtin kriminelët Sokol Halilin. As nuk do ta blejnë, pa marrë parasysh tentiva, tentativa tyre me prona, me miliona, nuk shitet Sokol Halili. Unë jam i qytetarëve do të ngelem i qytetarëve. I lus intelektualët, profesorët, doktorët, veprojna nimomni sikur në atë kohën kur kem vepru ilegalisht, ku kem mësu nëpër shpia, që shkollat na i nali Serbia, po ne inteligjencën dhe aftësitë tona i ushtrojshëm nëpër shpia. Dhe arritëm ta shporrëm shkollën. Prandaj duhet bashkarisht t'i kërkojmë përgjegjësi AKI-së që të na ndihmon.